Përshëndetje, miq, dhe jeni me neve prap. Vlog i ri, njerëz të njëjtë, po për herë të parë në vlogin e ri e kena edhe një njeri që me na trishtu të na. Iro! Piro! Jonz! Irani, Piro! Lonz, t'ja bet për masa. A se, se këta jonë me vetë dëshirë ulë sot për mas. Respekt. Shpresoj- Farë të lumin asaj, nësë na mi. Ama be. Qe, qe vëlla njeri, qe vëlla. Ca vendos këto, qe njeri që menon për shokun e vet. Të nderuam dhe shumë të respektuam, shpresojmë që jeni mirë me shëndet ju edhe familjet e juve. Momentalisht jemi rrugës që jena në ashta 60%, 70% të kohës. Jemi së bashku me djemt, Joni, Leonardin edhe Redonin, pak na u ka liru se punt të i këtë. Dhe po e fillojmë vlogin e ri prej sotit, pa marrë parasysh që këto kur të rikthehem sonte ose nesër në këtë weekend, do shihni pak edhe content që ka të bëjë me tregtim, se herën e kaluar nuk kena bo, se Joni s'na kalon jo me taksist, jo me lojna, jo me sene. Se, 110 kila po i hale që më bu. Ja, ma ta letë shumë s'ka. Se, halo shpirtin e fëmisë e ka më. Se, këta s'dash po shkojnë alojna, a vet. Për ndryshe që tash momentalisht besojmë rrugës për në Prishtinë. E kemi një dy takime mi bo. Edhe përveç kësaj, në mujshmi me u ushqy me iftarin e ditës së sotshme, dikon me një vend, hareci. Mushmi, po. Ju në A keni mushmi. ndaj vend, a keni ndaj vend të preferuar me zgjedhën e rrugës? Ne Qa- është po ka. Qa që unë që jam që. Ne është po ma. O Lonz, naj sallata, snoba. Jo, jo. Pse snob sallata? bisi nuk i lepër. U, kja veç me shpiro. O, naj. O, o, bir, o, bir, bir, o, o, naj. O, o, këtë na lëmë pa mesh, o, bi. O, lem ta hodhë të Lenca. Avro është e goca, nuk no. Goca të sot. Goca të avro cecë. A ju i pnonën si e merr gocën e afro se Sek, gocën. Arot në kofsh, arot. Edhe lugën. Brita smaj. Po. E ka alzan që bicin ta na të fitë se e ka alkorën. Tani më shapak. Lloj. Ta tash mos me asi heq me ngre. Shka kjo asi, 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 shka? Ja bën këto kështu. Është elegant. Frype mirë pak për ma, frype atë. Misti, misti, misti. A vesh e publikën. A po do me ta rrezu. Të bent. Por, pet, pet, mira ose doj, pet, pet. Që zora? Aja mirë. A, segi, segi, o, jo ma thy, jo ma thy se më dhyn, halo. Për ndyshe, sot, për që kena me fol, sot, jo që kena me fol, diçka, po do me thonë, sot është 7 mars, është dita, do me thonë, dita e shton, është e shton, o djem sot, po, është ora 5:12, edhe, tash, përveç takimeve që kena me bo ne knej, në moment që rikthejna në shtëpi, gjatë mbrëmjes, kam ju tregu pak çka ka ndodh këtë javë, çka ka ndodh në Impossible, edhe kështu me radhë. Habi. Urime more 7 marsi, urim. Qysh? More 7 marsi. Se ti profesori No, tregtimi. ko ma profesor? Urim. Po. Urime 7 marsi beri. Ku ke kon tu korit o bir? Se. Faleminderit Lon. Të urime edhe ty. O bir edhe ty. Faleminderit. Miro. o, Faleminderit. Edhe ty Miro. Faleminderit. E pse po ma bën këtë urim? Se Qa ma zonë? profesori tregtimit. Profesori ma i madh në trojet shqiptare. Ma i komplicumi. Se. Rezi. Shka u mblien për 7 mars? Se ne kemi me. O mirë 7 marsi me kimika më për Ja, ja, ja. Ti mu o bir. Sa thosë zrajt? Se zrajz bir. Unë e ty, a di shka. Amo në kësi tonën, ta na du të mishti edhe këta në paket. Tek. Tek të tek. Ifca. Iftarin. A Sa se, pojna me? po ku ka shkru sot re më të shkru mu A për toke, se. më të bo, a? Segi, segi. E can. Thash ka po thu. Është dzica joce, edhe imja. A se. Është 9 marsi në ora 7. Unë jam qutë pi tetit. Edhe kemi bo një tregtim, kemi bo një sen. Është. Antarët e kanë mytë kejt javën që ka kalu, analizat na kanë dalë kështu, po ju kisha lutë edhe pse të ju zvonuna shumë. Ja, të ju zvonuna pak në një minut aty këto, po une po shkoj një po pushoj e ju ndiqni videon deri në fund se si gjithë keni me shame po. Ishin tu bisedu me mendorin e IPU-s, me gjakin tem, me vllavin tem, me Jonin këto orë, këto orë të mëngjesit kur po lind dilli. Edhe veç shumë shpejt e kujtum prej ku kena ardhë edhe ku jemi sot. Falenderimi takon veç Zotit për gjithë shka. Po me ju thonë që kena nis prej zeros shumë në duket. Edhe vallaj qa kena pos andra të kalumën është nashta 1% që 5% që i ditës sotit që nashta një fazë me kalu ose një drejt me zonë ose diçka. E sot është puna kej tjetër. Nuk po ju tregoj këto me qëllim tjetër, pos me ju thonë, o inshallah jo që e doni këtë punë, që e doni me zemër që bëhet ora 7, 8, 9, s'un fleni. Në për që ato sene që kemi kalu na, që kaloni edhe ju, o veç inshallah nuk dorëzoni asnjëherë se ana tjetër e kësaj pune vallaja shumë i mirë. Ana tjetër e kësaj pune është një prej ndjenjave më të mira që mund me ekzistu. E dije që une personalisht ti që i po këto, une të besoj në ty. Ty të vynë informacionet duna, të vynë një mbështetje e mirë, edhe çfarë do lloj mënyre me qenë rezultati i asaj që i të bo sot, prap mu qu, prap me bo, mos me u nal. E kum vrejt, e kum lexu, e kum studiu që çdo person, çdo njeri i suksesshëm këtë botë e ka një të përbashkët. Si ti, si unë, edhe krejt ata kanë kalu në përsene si na, krejt ata kanë pas dyshime, kanë pas frikë, kanë pas mosbesim për njerëzve që mas shumë ti i kanë dosht. Edhe një sen që e kanë pas të përbashkët është që nuk janë nalë asnjëherë. Po lutna që ju me pas sukses, dosh Zoti i madh, edhe po lutna në këtë mëngjes të bukur që po lind dilli, që ju mos mu nal asnjëherë të e kërku ato çka ju e doni, ato çka ju flen në zemër, se ajo çka e doni nuk është ajo që e shini kur të fleni, është ajo që ju mon natën qutë, qysh më përmisu, e qysh me vepru, e qysh me bo më mirë. Shpresoj që jeni mirë me shëndet ju, familjet e juve. S'kemi xhiru që një kohë, i kemi pas pak përqendrimin tjetër kon, tash po fillojmë me xhirimin e Sot kemi ardhur edhe jena së bashku me djemë, kena me fillu me lujt me Mikado. Sa keni me 501 a 701. E kush e voni 700? Zeo. A di që s'nu? Se, për ndryshe, jemi me Jonin, Redonin edhe Lonzën, se. Po fillojna me lojën, unë e fitoj, që zyrtare e kenë. Shanë s'ka hiq. Që Unë ty si jam këtu s'ka shanë të fitu. Unë jo, Pa ditë jam të fitu. Po me ditë, sa ka të ike. Vazhdojnë. Hajde, fillun gjytet e para. 31, Seg, En Lonz. Qore, qore, qore. Që e stili Lonzës? Shumë 32, Seg. Isha, Shuni, mos gust. Shka u bo be ketë ka 30, o burr. Shua me stil është kjo. Mira, ç'është kjo? Isha në shkollë, isha pikatër. Ase. Miro, ai ki si Tiranit. Ai ki. A shkojnë drejt, a shkojnë huq. Dysha nga të Amerikës. Po dyshi. O, beqin e nonës. O, beqin e nonës. Mire edhe një pitol qëto. Edhe një pitol qëto. Vazhdojmë. Mirë është, mirë është. So? Mentalisht number one, still in a building, worldwide gang banging. O Lenza e fiton këto, o ti. Shansko, shansko. Se ku qun? O, nishin e nonës. E pas ke gjumë, se? Se po gjumë, kushët e ki? Se ke të po. Sha, sha, se me. Ui, se po ta. Oh. Dy i be, për vene. Hajde tani. Shi që ka si shi që Tani herë, se s'ta ka një. Po ti asnjëherë dhe se në rrugë. Jo, Irani, biro. Are, biro. Lenza më në ku ka? Shën e stilit. Kuta ka mas? Bishën. Ko! Ko, 20. Ue, Lenz, be. Jo, mu, qyre, qyre. Qyre? Prima, prima e ka bajt, prima. Mysti, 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 mysti. Bravo. Jo. A po energjia negative? Se. Ka pro, A dhe pshuj ta shofi? Nishi! Bravo! Nishi! Po ku? Se më në ku e ku? A te unë e po lunë t'ja? Se po ta. Për shka? Shka ma? Shka 14? Ti gjumë ke. Faleminderit. Se dita që je kaq zemër parë. Tash i për dhejtë. 48 e bone për mu. Qëre ma pak kur të bësh për veti, qëre. 34, o bir. O bir. Ka dal. Nale. Wo! Qa ke marrë? Ja ardhë bi, për një herë, ke. Qysh be bil... Ke për një herë. Qyre, edhe ka i edhe biliard edhe pikato ka i. E tash ku po shkon? Ta shkoj atë lu. Shure more. 15 këto është. 15 u rrok, po here 2. Për ka, për dy. Unlucky për djem, qja po bela. Zës. Djegja, djegja, djegja. Bas, të bo. Qyre dhe po luna. Futja Rexis, hupja lojnë, futja një 4, 50 futja. Post Rexia, s'ka me lujt. Lonza? Edhe Lonza njëjt. Se ke fitoj Lonza. Dihet kush? Ku fitove ti pa lujt? Bonja urime e Lonzës, bonja urime. Faleminderit, faleminderit. Tri herë rresh, ser, po vina urim fitimtari këtu. E vërtet. Që zona ripës. Faleminderit, faleminderit, respekt. Respekt, respekt. A kina mesazh për audiencën deri tash? Për audiencën. Ironi, biro. Pjesën e Picasso se përfundum, Joni fitoi, ata kanë shku me Ka ka ja E, unë e lonta për fillon me lonta. Do të jam. Zyrtare e ke. A keni lonta? Bravo. A keni po ketë sa interesant? Kur kena mësu të puna tregtimit është që na zakonisht e bojmë të kundërtën e shumicës. Sikur, sikur në shumë sene ne kne zakonisht lon. A ka bo zakonisht Coca-Cola e dojnë mas shumë. Po, e na shina në tregtim, çdo sen thonë të në burë. Kry kjo ma vetë, zyrtare, dhe një pse se na jena ndryshe. Ciao, bu. Shara, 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 shara. Bravo, bravo. Kemi që si gjithë në ekip jam unë me Jonin, Redoni është me Leonardin. Ky e lun shumë mirë, ky farë ky farë të gjende, e me kanë lanë neve pak qena pak ma dop, u bo bashkë ama forca e bën fuqi, si. Shko po kesh, se po kesh. E pra Forca. Këtë lojnë e përziu. Miro! Miro! U ta qoja, këtë shtime ka. Faleminderit. Respekte. Unë e shikoj një shtu screenshot na fitus këta unë se si. Një herë kur të fitojsh aty të pëlqej të kjo, atë gjë topa, atë gjë topa, topa, tani ka topa, shpejt, shpejt, topa, topa, topa. Shpejt, topa, shpejt, topa. Loje për Rip. A pish më donë të jane? Jo, jo, ama, ama. Shka jepet të dhonë? Sotit, këtë Po? që keni bo kështu. Po? Edhe Rezia. Tash të duke. O më kallin. Për ndryshe fitus absolut të ditë kush u bo aty. Na. jo, më çfarë? Tani gjëzun. Ronaldo që më i gatere. 2-0, 2-0, 2-0. Për ndryshe, për ndryshe me bilardë e kryetëm, me pikatën e kryetëm, që tash e kena venin te këtu, te një i neve që është e preferume. Po, po mirë, pa e deve që e mirë tjerë me këtë. Rekordin e kena për ata që nuk besojnë, që he Skoti, he Skoti. Jo. Për ata që nuk besojnë, që ky është rekordmeni që duhet, prit në videon 3, Që sot? 2, 1. Këcu, këcu era, këcu. A era këtu? Qa po që sot? Që 2 vjetë. Vjetë të gjysë, Ka përfundu ky muhabet. Edhe aty po ku po nuk po. Shkojmë sot ta shohim sa afër gjyshe tek çka po mujna me bë. Kena ropa, se Ramazani, va mo. S'ka gajë. Shumë benëm, qojnë. Testim, testim, testim. Hajde Lonza e pa. Vazhdojmë Lonz. Ah, Po më dohet poshtë e ke rrok pak. A pe rrok ti, a ëmbëlsira për fund? Ti, ta. Unë jam ke paraqella një. A nxemja, nxemja. Më dash pire Unë e shqyta ma shumë ti, diçka ke këtu. Mos e rrok shumë, mos e rrok shumë. Du dosh dhe më thonë, Sigurt me mua, ja. Dashtë me bo kur. Që ma shumë ti. U ngolë mo mirë. Ti vërtet që me se pashe mikrofonin. Jo. Ta shorllaj muzika, zote, ajde, bo. Muzika bo, si me ke pow, pow, pow. Për ndryshe, me këto sot e përfundum. Orit. Në vazhdim. Qyri sa jemi gatë. Na alo mos u gut? Ku ke si? Muhamet Ali Javir. So, një, so. 1.90. Se. Edhe si Snoop Doggy. La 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 la. A dhezët, po. A dhezët. Vazhdo ti, da? Po, se jam lonzën e me dhezë. Kur s'muj me të bind ty, të na t'i bëjmë shtimu. Si jo më nasi, o vit. Edhe njerëz që shinë atë. Miru. Ma, mos e snow, mos e snow. Snow, mos e snow. Mos u tur, ngri. Tetle. Tetle. U që? Ha, heko. Merë. Qa këta? Tetle. Ha? Tetle. Me ti që atë e më ngol Ha, vi. O me cigare. Oj, lon. Qushtër. Qushtër. Edhe nejse, ma ecëm, ecëm, hajde, më shku te shtëpia, ja kom fut gjë. Po edhe? Kjerë kërkon heq. Ti te shtëpia kjerën parking. Nuk ka, nuk ka thirrë, ba, në gjashtë. Ua, tha kjerë. Që mu nuk di që është nga autovojë. A thot se di kërë, mëre? mëre? Vjetë, mëre. Kjo sa kishë ra me vlen gjokë sa. Sa fjeta, kur, ku o tha kjerë? A të që i thash njerë? Thash e kom lëshu renë, që dy ditë. Po, se. Pasha Allah. Kur më E ka tana- rënë, ku, ku thash ta të lari, a kjerë. Po s'ki qëto kur ti kish një avët 15 kera e harron ka një. Alhamdulillah që jam bu me harru. Ka harruaj. Pasha Allah, ishte një gjysore nuk e di që shkon do. Se... Oj, Lonc. Ohoj. Jashtë kuadratit. A se. Jashtë kuadratit. Lonc. Shka quajnë pesk. Veti Lonc audiencën. A më men herë vetin qatë GPT-n. Jo me chat GPT. Pyetje serioze. Pyetje serioze është çka quajnë bis, kush e din. Ku mësohet kjo Lonc gjeografia? Jo, jo, kjo është mësohet në biologji në klasë 5. E E picatere të dina këta ameba, parameci, që aty mësoni. Edhe kërcelli, ke që di. Kërcellet indet. Që të... E, oj Lonc, a di që sa vjet e ke kry shkollën fillore? Ku marru? Po e qysh e mon ven biskin? Po qaq mirë ja pa ta mësu biologjisë. Për me marrë 5 që... Qartoni, qartoni. O lebe, lebe Artoni. Ti, Artoni. Lebe tu. Qaq mirë ja pa ta mësu biologjisë, sa kur mos i kum harru që ato shaj kum mësu në klasë 5. siç. Edhe unë një që e di, alo. Cëllën? Çka quajmë kushtetut? Çka? Çka u kështë të David? Çka quajnë kushtetut? Çka kushtetut, o mirë? Qa po përgjigjen e di. Hajde. Tash e di pyetjen. Tash përgjigjen e di. Laos! A u kry? Cëlla? Kushtetuta është ligji themelor dhe akti më i lartë juridik i një shteti. Bravo! Nuk ka sende pa. Merë edukatën qytetare në klasë 7, që nuk ka qështu që. Po, Po leve mos u folti për edukat qytetare se Ekonomia te kur. kom mësu, o mirë. Njerë, ai ke i nora si ke i qytetare. Se bine edukat qytetare kur s'ke i nor? Lebe. I që to e kom mësu, a di që ma pa të bo? Si ta di që kushtetuta ta lo dësh. Kur ja kom mësu. Mang, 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 mang. Tak, dysh. Ha, sigi, sigi. E kena be edhe na, e kena një familjar, e shoh dhe na kështu, e shoh dhe na kështu që të vlog blendi, shka ka po mirë dy javët e fundit shkollës. Po e la shkollën dy javët e fundit. Klas 12. Jo, A e fek. morë me. Pse shka? Pse tha, pse tha Rexhi? Jo, me s'po vike. Ja, po zvima. Edhe pasha Allah e di që ka bu. Si më ku me shku sot me kry shkollën, bir tha zvima. Edhe lash. A më vend që 12 vjet në shkollë, vend që me lon shembull, hajde vitin e fundit të lem për fillimit. Dy javë as Dy pes, as javë e pes. fundit. E për fund, pelojna pjesën e tregtimit, si kur desertin, apo din si kur qërshin ditor, është veç se dita. 14 mars, do me thonë ka shku afro 2 javë prej marsit. Sa tregtimi është bo, grupi i marsit ka fillu, a jemi të vetë një meve, pse i ka vëmë syzat se sytë e lashëm. Me gjumë, ju pe dini, veç tash t'ju kallzoj. Ma mirë pi hek mi. Po e pak e gare. Grupi i Marsit ka fillu në mënyrë më të mirë të mundshme. Javën e dytë e kemi përfundu edhe mas pjesës parë të mentorimit, e, kemi hyp në aspektin e strukturës që kënaqësia e tyne po vrehet shumë, po përveç që po vrehet ndjenjat që ndjenë për shkak të mentorshipit, e, janë edhe tu u pa rezultate të shumta që na në vijim mujna mi tregu, po esenca kryesore e kësaj jave është çka ka ndodhur në Euro USD, sa i pastër u kon çmimi, edhe çka ka ndodhur te kjo. Qëtu është pjesa e qartave, është Euro USD-ja, këtu nalt, edhe e kemi në një orë time frame, po për shkak të indikatorit që na e përdormi, duket të njëjtin chart edhe high time frame sikur daily edhe weekly, do më thonë, që ky price action, qëre të do me këtu si gjithmonë, që që dini jo, e unë jam morë të mërkuja e ta premte, e njëjta janë qëto 5 dit, edhe ke qëto është e njëjta brenda një javë. Do më thonë, që kjo është weekly candle, që është zbërthy në dit e pi ditëve në orë. Pse? Që që shofmi në aspektin logjik edhe kombinimit time frame kjo është diçka super. Shofmi që kjo javë, qëre, këtu, ku është hap, ka vazhdu nalt, pastaj anën e poshtë. Pse? Se kur e dim që çmimi është me një anë, fillimisht manipulon me një vend caktuar, me një kohë caktuar, me një mënyrë caktuar, mas një shkon deri targetit që na thash për çto kena me fol shumë shpejt. Çka po duket këtu është që e hanja ka kriju një range, që ky candle i ditës han daily time frame, që qysh është do, ka pse. Pastaj kemi manipulu nalt me një higher time frame key level që u ka një daily fair value gap, është bo këtu një SMT të thosu me perin tjetër, me GBP USD, me dollarin, dhe pastaj është konfirmu, do të thonë turtle soup candle në anën e poshtme, CRT, si gjithmonë, 50% of the range, 100% opposing liquidity për targete, edhe kemi vazhdu në anën e poshtme. Pse çmimi ka vazhdu dhe më poshtë është arsyeja çto që qta shumë shpejt folim. Po, çka po du me thonën me këto? Shikoni, kur dihet që çmimi do të shkon në anën e poshtme, para se me shku në anën e poshtme, pap, e bën manipulimin fillimisht. Dëshmi mas dëshmie, si gjithmonë. Qëtu është marrë pjesa e likuiditetit që është bërë turtle soup e madhe, thirret kod, një farë modeli shumë interesant, po nuk pe përmenmi diçka për stepëmi. Edhe këtu, nëse na mujna me po, e shohmi që çmimi ka shku nalt, ka dhonë reagim, që është bërë turtle soup, market structure shift pronën e poshtme, që kjo high dihet me grupin live, e kena bo qëto si target. Në tanën, ditën, në ditën e parë. Pjesën e parë, që e kena bo si target. 2. Kur është bo që kjo lëvizje, që tu kena thonë ditën e marë, tu printu që kjo është protected. Këto janë kur jemi konë live me grupin. Këtu, do me thonë, le që kemi bo na, që tash e shpjegojmë, pa dhe anëtarët e grupit e kanë tregtu këto, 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 komplet pjesën e këtij çmimi se u kon tepër shumë clean edhe draw on liquidity u di qysh veç se edhe pse është sot e shtun, dihet se çfarë pretendohet me u marrë në javën që na vjen. Nëse shohmi tash pse këtu po më intereson m'ja tregu këto, po shkojna pak me një time frame të nalë, daily, pa marrë parasysh që këtu po e shohmi, po më intereson këto me ja tregu për arsye se nëse e shohim në daily time frame, kemi pas një range, është ma likuiditet poshtë dhe këtë ka menu bullishness, ose kanë targetu këto. Po për atë arsye kur kanë mungesë të informacioneve ndodh që ndodh që mos me pas cakt. Këtu ka një daily fair value gap, që kjo u kona e pjesa e turtle soupës në higher time frame, që ai modeli që e përmenëm, edhe kemi vazhdu në anën e poshtme. Me pas qenë në skenar bullish që kjo, ka pas me qenë perfekt. Po, range manipulimi, komplet anën tjetër. Edhe këta janë mytë të ble këtu. E dim. Çka është esenca? A përsheni qëto daily time frame? Po, okej. Okay. Qëto në 11 mars, 5-18 unë e ku bo një postim të tregtit fituese. Ku bo një postim ku kom thonë. Low the day, actual low the week, u kona dit, të hanën, edhe high the day të mërkurën, mitigation of high the week u konë. Edhe range-in edhe distribution. Po shkojnë në daily time frame. Daily time frame, Euro USD, që në chartit daily time frame EU, që këto. Pshe? Candle, boom nalt, boom anë poshtë, po shkojnë atë charti, ku është qele hanja, te nalt. Te qëtu u konë, nuk e kemi mbyll hala, kur na ka konfirmu kjo, e kemi bo pozitën më të madhe të parën, edhe dytën e kemi përfundu. Pse e kemi bo këto? Po të njëjtën time frame në daily. Do të thotë qysh e patëm qëto qëtu, tash kemi hy qëtu në tregtim për më vazhduar me poshtë. Rikthehemi këtu prapë qërë. Do me thonë, prej poshtë lartë, edhe prej lartë poshtë. Nëse shkojmë në 4 orë time frame duket kështu, edhe nëse shkojmë në 4 orë time frame prap, në akontin tjetër duket kështu. Ndërsa nëse shkojmë te grupi që ka ndodhur vetëm këtë javë, që e kemi një anëtar të marrë, si shikoni farë tregtimi ka bo, pjesën e parë e ka humb, ende nuk kemi mëri, veç sa kina hin strukturë. Hala turtle soup se kina mësu. Do të thonë qysh i ka ndodhur këtë një humbje, kështu pjesën tjetër që ka bo, që kjo është pjesa më e naltë e ditës. Pra menoj. Tjetri në gold që tjetri shëre tjetri MNQ tjetri tregtimin e parë ka hup, dytin shikoni çfarë entry e ka bo, edhe që kjo është anëtar i grupit të Marsit. Nëse shkojmë këtu te bisede përgjithshme, uh, unë e kum bo forward qëto edhe kum shkru qëti personi privat apo më tregon se qka qyshe tek. Ky mu ma ka spjegu qysh karte logjika aty, dhe këto e kum marrë sikur shembull në sy kejve për punën që e ka bo për një kohë kaq të shkurt që na e kena bo vetëm 2 javë në mars, shikojni çfarë tregtimi, 1 me 7. Ky ka thonë që ka shku 1 me 14, po do me thonë pas humbjes parë, 6 fish, le humbën që ka kthy, po edhe 6 fish tjera. Është antar i grupit të Marsit. Qa po du me thonë me këto? Me këto në po du me thonë që për një kohë shumë shkurt aspekti logjik ka pas një përmisim drastik. Edhe shumica ty në ka thonë veç pjesën e parë, veç candlestickin qysh e kemi spjegu, është tjetër mua vetë. E lejmë senet e tjera. Faleminderit Zotit që na ka mundësu me bo një punë të mirë, faleminderit uh, këtyne për besimin që e ka pas. Nuk është që te na ka pas ankesa deri sot, sugjerime për më përmisu ka gjithmonë, edhe te na ata ata atë e ketë, po për dyshe deri sot, faleminderit ta kam veç Zotit për një, për një, një punë shumë të mirë për anës tonë, po edhe për një punë hala ma të mirë prej anëtarëve që na kanë tregu besim, që na kanë tregu guxim, edhe i qëndrojnë besnik mentorimit tonë në ato informacione që na japim. Kur i kthehemi prap te pjesa që thash ju tregoj tash për këto, qëtu e kena një old low që nuk është marrë neu në vitin e kalum, ndërsa në për dollar po, ka pas SMT e kështu e kështu me radhë. Këtu është një pjesë e madhe e likuiditetit. Që të poshtë që kjo. Shumë nuk po du me fol për këto, po çka po du me thonë është nëse shohmi këtu për arsye se e kemi prek, nëse shohmi këtu, që kjo është trendline që na e kena bo me 12 mars 2026, veç po foli pjesën reale. Duket se kjo është bo te kjo trendline me 12 mars 2026 11 natës, që i bjen i 12 marsi u konë qëto. Po, nëse shohmi në kushte normale, a din se kjo u prek, u editu, për që ata këto e qenë, qëto është 12 marsi qërë, atje poshtë, pse? Po nëse shohmi në kushte normale, qëto jena në Discord, qëre, këto nuk ka mashtrime, nuk ka kurgjos, besoj që dyshon dikush, jena me 2 shkurt 2026, mujin e dytë, edhe nëse shkojmë në fotografi qëto, nëse shkojmë në fotografi qëto, është pjesa që ku duket na me dy shkurt, është pjesa me një high time frame që na e kena bo këta, pse? Qëre, me dy shkurt. Sot është 14 mars. 2 shkurt, 14 mars, pi bjen një muj e dy javë, një muj e gjys, që kemi fol për që target. Edhe ka të bëj me high time frame, ka të bëj me çerekin e vitit, për ata që janë të më dëgju me vëmendje, janë të e ditë për çka jam të fol, edhe targeti i radhës ka qenë aty. Përveç saj, është dëshmia tjetër që me 17 shkurt 2026, prap në euro me dollar, në weekly time frame, këtu kemi konto analizu, javë mas jave, nëse shkojmë anën e poshtë për që këtu na ka rezultu prap. Pse? Qëtu u konë syni i radhës, do me thonë në aspektin afat gjatë, që na e kena pas ku çmime targetu prej pjesës më të naltë vitit momentalisht, deri në anën e poshtme. Edhe, sot është 14 mars, ju e po, është e diel. Javën që vjen, vlogi ka më postu qëtë vikend, tashmë jo jeni të e po, javën që vjen çmimi do të shkoj qëtu. Te që kjo 3 month candle low. Kjo ke veç një pjesë e shumicës çka që e tek. Po ashtu, gjatë këtyre jave kemi ditë edhe direksionin e NFP-s, e kemi, do me thonë, dëshmin bisedë përgjithshme, edhe ato të CPI-s që unë e besoj më konë tregtim të mërkurën, as nuk e kom nalë, ka reagu 7 për tipa, do lajme diçka, e, janë të reagu në mënyrën ma të pakt, nëse më me qujtë, ma pakt të mundshëm, ose me volumin ma të dobt prej disa, me krahasu me disa kohë më herët, për shembull një CPI ti ka bo 60 pipa, 70, jo e dini edhe vlogin e kalum, e po du me thonë veç se jemi konë tregtim kur ka ndodhur të mërkurën ajo, se na kemi hyrë në London High, jo e po, në pjesën më të naltë ditës, edhe ka shku çmimi te poshtë, tare mas CPI, mas disa ore e kemi mbyll, janë diçka që ndodhin gjithmonë në grupin ton, anëtarët janë dëshmitar, po ashtu jeni edhe ju, edhe rrjetet sociale që na i postojnë këtë këto. Këto janë një pjesë prej atyne se çka ka ndodhë te na brenda, po shoh që ka shumë interesim, po shoh që kanë fillu shumë me na shkru tash gjithë e ma shumë, po grupet, do më thonë, janë mbush, janë fillu tash, i vetmi grup është në shtator. Për në shtator 2026, aplikimet fillojnë qershor, 3 muaj përpara. Faleminderit shumë për interesimin që e keni, faleminderit shumë për dashninë që na jepni, kemi më mundu gjithmonë me bo ma të mirën të mundshme, për këndo që na shënon, për qysh do që uh, bëni apo nuk bëni pjesë e jona, është problemi më i vogël, veç respekti dhe dashnia që e posedojmë për ju është diçka që nuk paguhet me kurrgjë. Kjo është një pjesë e krejt asaj që ka ndodhur brenda, do zoti ju jeni mirë, me shëndet dhe me familje, pjesën tjetër e që ka ndodhur që t'javë kështu me radhë, e la për vlogin e radhës edhe javën që na vjen. Sidomos të dy vlogat e fundit janë vlogat që na, e, do me thonë, sikur edhe gjithë tjetë, po sidomos të të fundit janë vloga që na e, e kemi bo, sikur që kena për dishmërin tonë, kemi bo edhe shumë ajgore edhe sene kështu, veç që muni mirë, me ju bo edhe juve me kesh edhe me pas dokujtime shumë interesante, shumë të mira. Për ndryshe, vlogat tri kanë ardhi, kena do plane shumë interesante, shumë të mira, kena me bo udhëtime prap, kena me bo do sene që uh, nuk pi zbulojmë një herë, po vinë ka të me kohën, na për juve keq çka dojmë është uh, me qenë ju me shëndet, me qenë mirë, Ramazani po na përfundon, inshallah Zoti nuk na dërgon jashtë prej tij uh, pa na pastru komplet, edhe na shihemi me të mira, me paqe, me dashuri, me pozitivitet e me krejta të mia të Zotit. Ju falenderoj shumë, mos harroni me na ndjek në YouTube, me na bo subscribe, në TikTok, në Instagram, me na bo follow, website-in mundi me shiku impossiblelsfx.com edhe numri jon në WhatsApp që mundi me përdor ose për shkrime që shbohet zakonisht ose për thirrje plus 383 4877 8977. Faleminderit shumë dhe shihemi në vlogat e radhës.